dhe gjesti, sigurisht, dhe unë tha nuk e lejova, i thashtë sa ishte shuma që ofroj Mojsiu për të paguar darkën, drekën, më falë, tha nuk mund të them, sepse ishte një shuk parashe e nëzori euros, kërësisht, dhe nuk mund të ati numroj, po ishin shumë. A ka në informacion me... Sigurisht që kjo gjë, e pyeta që a kishte dijeni kryeministri për pagesën, tha jo, por sigurisht që kjo kishte një motiv për ta bërë këtë gjë, dhe ishte një i njohur shumë i ngushtë me ish drejtorin e qarkut të Vlorës, policisë Vlorës. Habilej? Habilej. Apo, Habilej ishte, Habilej. Kishte i njohur ngushtë me... Po, ishin pothuajse miq, shok, sepse hanin dhe drekonin. A ka një informacion më shumë, çfarë ishin? Mbaj mend që